80 vite të jetës artistike të teatrit kombëtar sot janë në hije. Madje kjo godinarti, edhe pse ka gjeneruar plejada të tëra artistësh, tashmë rrezikon të shëmbet në zbatim të ligjit të ri. Artistët kanë zgjedhur një protest ndryshe në këtë datë, duke lënë më njan protestën dhe duke festuar për gurin e parë të themelit. Është një protest festive, ne festojmë rezistencën e teatrit. Dhe sot ka një është ditë e shënuar sepse si sot 80 vjet më parë, pra në një ditë të shenjtë, mos harrojmë, është hedhur guri i parë i themelit për këtë godinë. Ka 80 vjet që këtu prodhohet histori. Jemi rezistenca më e gjatë në historinë e Republikës Shqipërisë. Kemi ardhur këtu për të protestuar, por më shumë për të festuar. Kam përshtypjen që festa jonë do jetë një protestë më e madhe. Aktorët shprehen se teatri kombëtar dhe ai eksperimental janë në gjendje të amortizuar sepse janë hequr fondet e mirëmbajtjes dhe investimit. Që nuk do të shumë të dollë, sepse ka të bëj me sensibilitetin dhe ndjenjat e popullit, kulturën e tij dhe jo thjesht me ca artistë të çmendur që duan të mbajnë një karakatim në këmbë, por ka të bëj me shëmbjen e kulturës, shëmbjen e shpirtit të kulturës shqiptare. Gjë më e mirë se për t'i kujtuar se çdo thot histori, nuk do të thotë që ti duhet ta kesh patjetër kulturën e lavdishme. Rëndësi ka që ajo ka ekzistuar dhe ti duhet ta ruash për të kuptuar se nga vjen. Qoftë edhe për të mos përsëritur gabimet e së shkuarës, gjë të cilën ne kemi filluar ta bëjmë, kështu kemi filluar të protestojmë. Që ditën e parë që dolëm në këtë shesht, thamë të ndezim qirin e dijes kundër errësirës së pushtetit. Edhe pse kjo godinë është hequr nga lista e monumenteve të mbrojtura të kulturës, shfaqjet vazhdojnë ende. Madje aktorët dhe ardhashësit janë të vendosur ta mbrojnë teatrin deri në fund. Teatri kombëtar është ndërtuar në vitin 1939 duke i mbijetuar pushtimit italian, regjimit komunist dhe viteve të tranzicionit demokratik.